Zemra, si je? Erdhe. Erdhe në shtëpi. Urdhro ditën e sotme, morë direkt sa mbarova punë. Faleminderit shumë. Ah, sa ju rritur jam. Të bëftë të mirë. Të bëj mirë lutjen. Prit, të falenderojmë Zotin për ushqimin e përditshëm që kemi. O Zot, i shenjtëruar qoftë emri yt. Zemra, Faleminderit o shumë zemra, për bukën e përditshme. Zemra. që ne- Po mos më ndërprit më kur bëj lutjen, mos më ndërprit më burr 100 herë ta them, vazhdon prap. Lutu edhe ti me mua tani. Lutu. Lutu. O Zot, i shenjtëruar qoftë emri yt. Art mbretëri. Po më sa herë të kam thënë, mor burr. Po sa herë të kam thënë, mor, që duhet ta falenderojmë Zotin për këtë që ham. Pse më bën të keqe, mo gjithmonë para ushqimit dhe para lutjes? Zemra. Gjithmonë kështu më bën. Lutu, vëri duar dhe lutu. Ta bëj pyetjen ty? Po. Shpirt. Të ka munguar buka ndonjëherë? Jo, nuk. Kush e sjell bukën këtu? Po ti më e sjell? Po ushqimet kush i sjell? Po ti mori. Po mishin kush e sjell? Po djathin, po frutat, po rrobat, Ore, je mirë ti? po të larat, po të shplarat. Pra kush t'i sjell gjithë këto gjëra ty? Po ti më mi Më lërohet nëna ditën natë duke punuar, vetë që të më lutesh mua, ti shkoni lutet Zotit, ti sjell unë gjitha këto në shtëpi. Ore, je në terezi ti, ç'a të ka gjetur ty sot? Pse ç'm ka gjetë? Po të mos ishte Zoti, ti nuk do gdhiheshe në mëngjes.